ndodhet në pragun e një gremine ekonomike shumë të rrezikshme dhe me pasoja katastrofike për vendin, por dhe për çdo qytetar në veçanti. Jam këtu përpara jush që të demonstroj e tregoj qartë me faktet pa kundërshtueshme të vërtetat, në mënyrë që asnjë shqiptar mos ketë dyshim më se kush është gënjeshtari më i madh në këtë vend, mashtruesi profesionist, kryeministri Edi Rama. Shifrat janë këto. Ekonomia shqiptare në tremëjorin e dytë ka një rënje prej 10.2%. Rënje e papar në 20 vitet e fundit. 70% e bizneseve të vogla e të mesme, pra do të thotë mira bizneset të vogla e të mesme, rezultojnë me humbje. Pra janë drejt dështimit, drejt falimentimit, drejt zhdukjes së tyre. 32.000 biznese të vogla të mesme deri tani janë mbyllur, që do të thotë 1/3 e bizneseve të gjithë vendit, e bashkë me këtë se cili nga ju qytetar bën llogari shumë shpejt se sa mira vende pune të tjera humbasin. Ne kemi dëgjuar dje se si kryeministri, ky mashtrues profesionist i pacip, tha që kemi rreth vetëm 11.000 pa punë nga pandemia. Kur ne di me shifrat zyrtare të tatimeve të tyre që vetëm brenda muajit të parë të izolimit të mbylljes, pra në fund majit ishin 66.000 vende pune. E në vijimësi situata u rëndua, e mira bizneset tjera u mbyllën, pra të papunët, reale, ata që vuajnë, atyre që u mungon buka në tavolin, e që s'kan mundësi, si që keni parë çojnë do të fëmijët edhe në shkollet e tyre, janë me mira. Dhe nuk ka zot nëne që këto të vërteta t'i shuaj, apo tentoj t'i deformoj me propagandë, si që bën kryeministri. Fondi Monetar Ndërkombëtar, vlerësues i paanshëm, i pranuar botërisht dhe që ndjek Shqipërinë prej dekadash. Nga parashikimi që rënja ekonomike do të ishte 5%, parashikon një rënje ekonomike në 7.5% në totalin e vetë. Sepse të gjithë paketat, mënyrat e ndërhyrjes, shpenzimi paras publike që bëri qeveria, që kundër qytetarëve për pandemin, e në vendin ndihmoni të ata të rimëkëmbeshin, apo të rimerrnin disi veten, apo të ruheshin nga falimentimi dhe nga zgjidhimi i tyre, bëri të kundërtën. Pra, të gjitha skenarët, të gjitha curia shkon keq edhe më keq. Borxhi publik, një peshë që po thyen kurrizin e ekonomisë shqiptare dhe po rëndon xhepin e çdo shqiptari. Vetë zyrtarisht është mbi 80%, konfirmuar nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Pa llogaritur këtu qindra milion para borxhe të papaguara, e pa llogaritur këtu qindrat e milionave eurove të humbura në arbitrazhet për shkak të mbylljes dhe pezullimit, shkatërimit kontratave në mënyrë të njëanshme për qëllime klienteliste. E të gjitha bashkë e çojnë borxhin publik afër 100%, që do të thotë një katastrofë ekonomike e pa shembull për Shqipërinë, e cila normalisht është një vend me shpatulla dopta, por kjo do të thotë që ta kpusin mes Shqipërinë dhe secilin shqiptar. Përkundrejt një situatë të tillë katastrofike, qeveria ka zgjedhur të gënjejë. Qeveria ka zgjedhur të jetë e pamshirshme dhe me njerëzit në nevojë, edhe ata që e vuajtën më shumë se gjithë tjerët me pasojat e tërmetit. Kundrejt mashkëllimeve të në një shtëpi të vetmuar, janë me qindra dëshmi tronditse, ku qytetarë të ndryshëm, aktiv, të moshuar e tjerë, janë sot e kësaj dite në çadra. E përkundrejt tyre mashtruesve, ndërtuesve të rishkatrimit, sepse ky nuk është rindërtim, ky është rishkatrim. Një rishkatrim më i keq se sa vetë tërmeti, se është i shoqëruar me mashtrim, me vjedhje të fondeve publike dhe me përçmim e kërcënim të njerëzve. E në vend gjeni para për këto, dhe parat janë, ku shkojnë parat e shqiptarëve? Parat e shqiptarëve shkojnë për koncesione, parat e shqiptarëve shkojnë me miliona për incinerator,
ku dhe kilja e plerave të vazhdon të rritet vetëm e vetëm që 100 milion euro të futen për xhepa, shkon në tendera pa fund për të vazhduar të pajisin zyrat në mënyrë luksoze, pra Stambolli digjet e këta kryen, e për mëtej të arrin shpenzojnë në mënyrë të paturp 10 milion edhe për të blerë stilolapsa, si që bën Bashkia e Tiranës, për të paguar mediat për reklama dhe propagandë boshe, pra 100 milion lek që në vend të vendet të ndërtojnë shtëpi, në vend të po japin mundësi qytetarëve të kenë mundësi të çojnë fëmijët në shkollë, pranojnë që të moshuar të rrinë nën shi, fëmijët mos shkojnë në shkollë e lotët e tyre të jenë një dëshpërim i madh për çdo shqiptar, po këtyre të mos lëvizja asgjë nga qimja. Oligarkët, koncesionarët të trash, të lumtur, të shnetshëm dhe qytetari gjithmonë e më shumë në mjerim. Këto shifra tronditse që janë fakte publike, nuk janë fjalë apo numra për diskutim, pas janë fjalë dhe të gjitha këto shifra janë të vetë ashtu dhe të shtëmruara, po janë të tyre, po prap, janë një dëshmi për çdo shqiptar që jemi para katastrofës. Detyra jonë është t'i denoncojmë pa u lodhur dhe të bindim çdo shqiptar që këto janë të vërtetat dhe përballë ka një gënjeshtar, që të mos kenë asnjë hezitim që në 25 prill të shpëtojnë një herë e mirë, jo vetëm nga mjerimi, po edhe nga gjithë pushtetarët që mashtrojnë, që gënjejnë, që e përqeshin fatkeqësinë, e marrin në përkëmbë atë, e përbuzin fatkeqësinë dhe nuk kanë asnjë respekt për njeriu në zakonshëm të varfër, po e kanë vetëm një objekt, mjedje dhe shtrënimin e tij në një mizere kolektive, për t'i sunduar më të qetë, sepse u mendojnë që të varfrit do ishin ata më të nështruarit. Ndaj revolta, pa kthim, ndaj këtyre grabitqarëve dhe mashtruesve, duhet jetë nëpërmjet votës popullore, pasi këto shifra të nderuar qytetar janë shifra të një katastrofe që Shqipëria nuk e kishte parë kurrë ndonjëherë dhe po ju lajmëroj publikisht, është një katastrofë që për shkak të këtyre mashtruesve dhe të pacipëve vetëm se thellohet dhe nuk bën asnjë hap pas. Mjaftojnë apelet e Fondit Monetar Ndërkombëtar, të gjithë institucionet ndërkombëtare, të gjithë apelet që po bën opozita për të kuptuar qartë të vërtetën nga mashtrimi. Ju falenderoj gjithëve.